E nuk ishte të ndodhte ndryshe. Të ndodhte ndryshe nuk ishte si. O dhururi, gjuri furi. O dhururi, dab dab luba, dab dab lup, gjuri furi. O dhururi, gjuri furi. O dhururi, gjuri furi. O dhururi, dab dab luba. Tono, o tono, tono! Qa kemur, bur, qa kemur? Jimmy! Qa Jimmy? Me la plako! Se se mërojtë mërti edhe bëgjës gjithë vjetër, mëma! Se le tikte për i neshtje këshu! Nuk në kalon i neshtje. Në la Jimmy tonë. Po... Si... Shne... Si ndodhi? E ke vonë rej që ka një dy digji skartë ke lokali. Po. E pash. E pash duke ndalë nga... Mo, mos! Mos! Mo që të t'i theme e lësum t'a shimur. Por e thyrë edhe që ta marrin telefon, edhe ti thot që i ka gjeti gost mirë për shpi. Kje që më vlajtë të në? Prit, jelë të mbidhet grupi. Prit. Jo, mërgjim. Qafsha ty, jo, mërgjim. Halo, zemër. Urgjent se ka rënë bomba. Jo, bomba që plasë, ajo që ja bën bau. E, po wow, thashe dhe unë kur më thanë, por urgjenca nuk po të them kotun. Alma, urgjent, lëra atë që duke bërë dhe hajde këtu. Urgjent, nuk e duke bërë asgjë. Po pse nuk vjen këtu? Apo nuk po qenë lokali? Urgjenca ka rënë bomba, po të them. Bomba, moj, bomba, ajo që plasë. Rikot rrugve, tu po bëhet nami ti. Jo mami, moj, Alma, nami. Rici në pamje të parë duket mirë, por në pamje të dytë, aha. Donin çka ka Jimmy? Më fal, ku e diti që të mora për Jimmy unë? E ndjeva mos apo ma the. Fal, ti fillu, shikon mendje njerëzish tash apo? Jo, po lexoj filxhan. Do ma thuash çka ka Jimmy apo të lajmëroj urgjencën? Urgjencën pse do e lajmërosh? Po ka qenë dhe hajde urgjent më. Po më thon hajde plum pushkë do vish të më vrasësh mes lokalit i mu? Çfar? Ka... Jimmy! Lera, Alma, thëmë. Se nuk është mirë puna. Du ta mbretim e ta kthejmë në rrugën e Zotit. Jimmy. Po pëse mërë zemra, vllajt? Ja burë i qiptat këtë gjo. E Ricin ndërko, a do të dija i ta kthej shokun e ti në jetën e më parshme? Apo ndoshta a njëjta gjë do të ndodhë edhe me këtë të pafat modest? Në ndihni! Që thurë? Qëfar kanë ndodhur? Gjimu... Po që kemur zemra vlaj? Po do e rrugulloj Ricin jo të punë mërë Gjimu? O Ila... I kam qënë atë Ila! Ua... Ku shkuan? Shkuan e vanë moj... Jimmy apo Rici, që ka ndodhur? Rici është mirë më po Jimmy, ka ikur fare! Jimmy shpirt e kanë parë. Jo! E të vërshme! Nuk kanë parë duke dalë nga... O, baboj, sese... Po që sa është edhe besnik me Origin? Po, me Origin është nga Bilishtë e i po është lindru e rritur në Tiranë. Kjo pun do një dorë të fortë. Ka... Mua... Rici, si e?
krasim me çfar. Çfar ke Riçi? Asgjë. Problem? Riçi? Po pse ri kshu si si? Si i mërzitur. Gjim. Nala. E ku shkoj? Ka dalë nga rruga e Zotit. Riçi, ku ka shkuar? Një bar tjetër me siguri. Jo. Ka dalë nga rruga e Zotit dhe... Cire të shkretën! Dhe i ka hyrë rrugës Perëndisë. Riçi, po thua? Ma. E pash duke dalë nga një kishë. Duke dalë nga një kishë? Gjimi? Ikër e gomaru, tha që ka ndodhur. Më padhe, nuk më foli, moj. Po përmë se s'ka një gjë, kjo nuk do të thotë që t'ka braktisur. Shashu, a? A e kuptoni që a i nuk do të vi mo këtu? Kura, po ja? Të bëj gafë, po jam bajti, po e sjellin përdore këtu forcat Renea. Merë në telefon aty. Alo? Alo, Jim? Shpirti vllajt, ku je? Kosht. Jo, e di, Jim, e di që gjithë vlezër jemi, por... Pse nuk je dukur këni nga lokalitonit, Jim? Edhe jeles, edhe jeles. Ja, gocat me zipot prezin që të qofim pak si i ka marrë mali. A do vish këni, Jim? He? Ha? Ti! A përsa të? Folë! Riçi! Okej, Jim, okej. Riçi! Qatë? Të shkretën. A, Riçi. Riçi. Vjen për 20 minuta, pra, se kur tutë. Shushur. Duhet që ta mendoj mirë se çfarë do bëj me të. Ej, unë them, ta pyesi njerë qëfar ka ndodhur, pas taj ta sulmoj me planin bë. Që të të rajnë dhe shta të tregoj shokët? O jo, më të dalaj që jo, pëse kush është Tonia? Së po, unë që amë qëta bërë ata shion? Kër ishtë pas në zbërë e gjë dhe pusho! Dakord. Plani A, Ila? Plani A. Duhet t'i kujtojmë momentet më të bukura që ka kaluar këtu në këtë barë. Qartë? Po, ku kemi pasur në momentet bukura? O, zotë, nësaj trashe je, o, zotë! Lafi që bje, Toni! Që dhëtë nëse hidhë një këshu këto lafe, se nga vritet në një pafajsh në bop. Kotë, më falë. Në nuk thash jotë. Gjithë si... O, Riçi, tani, ti e pe edhe nuk i fole, apo ti e pe edhe nuk i fole? Apo të pa i dhe nuk i fole ti? O, zosej trashina, da thuaj për që ndodhi që ta dim. Unë, po kaloja rrugës. Shof njonin. Nduket si Gjimi. Afrojme dhe më avër dhe nuk për i besoj e syve dhe afrojme dhe pak e... Them... Gjimo, për mimër, ke që më vlajt i ke vazhdu me punu pa muhe. E më pa i herë, edhe shumë normalë më thotë. Më falë miku i më shtrejtë, por... Më duhet tjekë sepse po më presin prindrit tek libraria. Wow! Qa punë e po bënë tërgjimi pa ty? Ne kujdes është i merë pasere t'jallë ma për gjepat e njerësve. Këshu si bëqim rëbë qepëse. Ka e dinit ju kush i kishte gjepat e shqepër dhe kush ja? I provonim i Alma. Me gishta, Alma. Si pa i njërë fare njërës? Po!
Po më mërziteshin ata? Jo. A të paktën ato që nuk e merrnin vesh, jo. Gjithsesi as kujt nuk do t'i vi turp nga kaluara e ti. Kjo varet, zemër, ëh? Ti jemi mirë me shëndet, pa të tjera të vinë vetë. Apo jo, zemër? Po çfarë thash tash? Asgjë. Edhe ky është. Ama leni tash, ju lutem, llafet, hajde ta mendojmë se çfarë do bëjmë kur të vi ai. Unë them të provojmë planin A. Nëse plani A nuk funksionon, atëherë kalojmë ke plani B. Që do të thotë ta rajmë ndërsa të tregoj shokët? Çfarë ke kështu më janë, sikur ke ngrënë filmat e Kino Studios moj. Sa të dhënë që nga në mbas filmave të vjetër, zoti madh. Plani B. Ngrije pak zërin që mos na dëgjojnë. Kush do na dëgjojë? Ti. Qartë grupi. Jo. O, zoti madh, po pse gjithmonë duhet punoj me amatorin? Nëse Ela do të thurte Triko si shtur plane, atëherë Trikot e Elës do të dilnin me nga 6 krah. O, Riqi, po ti mos të mërzi se Jimmy do vi prapë, unë e di. Mos të mërzi se për 20 minuta vjen. Përshëndetje, miqtë e mi të dashur. Shpresoj që kjo ditë e bukur, edhe pse e mbushur plot për plot me re, t'ju gjej sa më mirë të gjithëve. Alarm i dalma. Oh, Spiridon. Alusela. Reginaldo. Toni, të lutem një çaj trëndafili. Faleminderit. Po, po. Patjetër. O Tono. Hidhi pak nga i konjaku mirë di veti, të lutem. Jo, faleminderit, po nga alkooli miku im i shtrenjt nuk vjen asgjë e mirë. Ta mama shu është. Po ha, si ke qenë? Mirë, si ke kaluar, bukur, më thuaj qa ke bërë? Kush? Une? Po, ju. Kam fillu i kurs piano vërgjim? O, po shumë bukur. Nuk ka gjë më të mirë se sa kur njeriu zbulon talentin e fshehur brenda vetes tij. Shumë drejt, ashtu. Po, ti e ke zbuluar talentin brenda vetes? Jo. Shkova un, po. Kishte pak rrallë aty Xhimo edhe më than kaloi herë nga e hona, po ti e di si jam unë dhe e kam lënë çik mas dora. Apo jo, po duhet shkosh patjetër miku im i shtrenjt. E di çfarë Xhimo? A ikim të dy? Ikim në një vend tjetër. E i rrugë dy punë, si i bëj? Ku? Du me taku i psikologe se... Ore, nuk ndihem mirë fare, më Xhimo. Po në qofë se ti nuk ndihesh mirë, mund t'i bashkohesh motra dhe vëllezërve tanë. Ti aty do të ndihesh shumë mirë. Do jesh i dashur, i adhuruar nga të tërë miku im i shtrenjt. Simo. Ti jam mirë këtu unë, po. O, Jimmy. Po ty, s'ti ka marrë mali fare për ne? Më ka marrë mali shumë. Madje edhe mamaja më tha që t'ju bëja të fala të gjithëve. Nuk është mirë fare, shikon? Mamaja. Ku shkoj plaka jote, Jimmy? Apo Alma, mamaja ime është ende e re. Dhe,
kush herët gabon, po dhe aq herët mëson. Por gjithsesi, unë ndihem shumë, shumë mirë që jam këtu pranë jush, të dashurit e mi. Dhe ne ndihemi shumë të lumtur që ti je këtu pranë nesh. Na sikur nuk jemi. E di, po po shota gjoj. O Gjima, po çka ke bëu gjithë këto kohë që s'ke qenë këtu? Me se e marrë. Aja, kam kaluar shumë mirë, Spiridoni dashur. Dje sa po u kthyem nga një ekspeditë në Maqedoni. U lumturuam shumë. U kënaqem, u gëzuam, duke kënduar këngët e lumturisë, e dashurisë, e vllazërisë. Po, Gjimo. Sa bukur ndoqi Aleksandër Gjoba, ha? Me me lete, Jezus, këno, burri. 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 Si mi që këno, po këtë të rashtë në zonin. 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 Po në base e ka vetë trash, Gjimo, zonin. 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 Një që fjo është ka, sigur e ka vesh mrapsh. Unë i andra në në vërtat, po unë i andra që... Zonin. Nëse më vune një gjumë atër në gojë, si qik ma larkë, ha? Qarë po mendonë? Ha, zgjonë? Po mendoja një skedin që... më lam ronë, po nuk e di se sa ne është e më kalinonë. Më katë. Më katë, miku i më shtrejnëtë. Ti? Po sepse... një gjë... që nuk është destinuar për t'i sjellë gëzimin njerëzimit... ajo gjë... është më katë. Gjimo, më falme, pa që duhet bëj unë? Ti duhet të kërmosh brënda vetes, të gjesh forcat, që të mdryshosh, sepse e mesrëmja ndoshta nuk vjen kur. Vjene, si s'vjen, që ne e sërma dje, si s'vika. Ajo, pa më të vjen ka i shpet, miku im, por ti duhet të shosh dritën në fund të tunelit. E kam parë në dritën kur po vinte treni për balë. Treni? Aj, ma mirë që ke dalë nga shina, po në tunel zhdeshe. Po përsa një shoqën time? Makinistë shoqa. Jo, mi faturino. Të dashur të mi. Ju lutem mos u merrni me gjërat kota. Sepse neve jemi disa fagona që mbushemi rrugës për të vajtur në stacionin e fundit. E kuptova, Alma? Zbrit nga treni se nuk lejohen dy veta nga një barë. Dhe për këtë, madje unë do t'ju jap një libër për tu i iluminuar. Po? O Gjimo, keqëm vlaj. Në lërë atë ma iluminat, keqëm vlaj. E mësuj të shi që po bësh aka se ti e di që unë nuk maj do t'ke ty. Se unë ty t'ka mërgjim. Si për mirë, ashtu dhe për keqë. Thuj vlaj t'atë që po bësh aka. Jo, miku imi dashur. Neve jemi vagonat që mbushemi edhe që ruajmë vagonin e quajtur shpirt. Falë po, unë mërgjim ku ta gjejë se si quajt këj vagon him. Tu të gërmosh, të gërmosh, gërmo, gërmo blodan vetes. Aloshela, Spiridon, Alarmi Dalma, Hika. Falim derit. Ba, Hiku. Hiku, Hiku, po nuk tha asë gjëse. Si, nuk tha. Pse, qëfar tha? Po, tha pra, unë po Hiki. Po pra, këshu e tha. E taj. Atë që e tha, e tha? Po. Po tha madje që do ike, se më bëhet mamaja me rak. Po për i me rak gjithë. Nësë më bëne me rak. Këtë punë e si e thonë.
Duhet të kalojmë ke plani B. Që do të thotë të rajmë derisa të tregoj shokët? Ty sikur kam përplasur për muri që e vogël. Pse duhet përfundoj plani se s'bën me raje? Sepse herët avon të gjitha planet përfundojnë me raje. Drejt, shumë, pa ta po them? Qa po thua? Asgjë. Kur tha se do zbarkon të përsëri? Sot pas dite, se i thashun që ka një koncert adhurimi HD të plus HD-ja. Sigurisht që do ketë një koncert adhurimi HD të plus HD-ja, se ndryshe nuk jepe i ke HD-ja. Sa fjerime jep dhe ti? Oza, me po përfisa për gjimin. Pasaj, këti që qënë ajo që më ke thënë, duhet lëmuar dhia para se ta mjelë. Shumë e drejtë. Oh. Unë e pas kam thënë këta. Shikoti, se me vërtet Gjimi mund të ketë që një dhinë të kaluarën e vetë. Por tani është një dele urtë, rrutë, që duhet ta përgëvelin për parë se ta qethin. Shumë e qartë. Qartë. Duhet ta bombardoj. Në toka dhe nga ajri? Duhet ta bombardojmë me kujtimet më të bukra që ai ka kaluar në këtë bar, idiot! Shumë i drejtë. Kathë drejtë, mësumë. Kathë drejtë. Qartë. Qartë. Pase të raj. Unë mendoj që... Ta mendoj. Unë e lije fare se unë nuk mendoj. Unë kam ko që s'mendoj. E përri pra, mbylla. E drejtë. Shumë i drejtë. Shumë i drejtë. Erdi, më erdi. Erdi, më shpirë. Erdi. Jimmy! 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 Jimmy tashmë i përket një kohë të shkuar për mua, por ju mund të më thrisni shkëlqim. Ose me emrin tim të pagëzimit, Zanzakiel. Zanzakiel! Dëgjo, Zanzakiel! Atë kujtohet kur ishim... Ku? A më kur ishim në... Këto në barë? Në barë? Jo, këtu në bjo, këtu në barë se këtu kemi qënë gjithmonë, po... Lërë, se s'kemi qënë asje vëndë. Atë kujtohet... Shkëllqim... Kur ishim... Ku? Kujtimet janë të bukura. Kur ka? Njërë e fare të zazë si e kishim, më prit një sekundë këtë të lutën. Duhet të kalim këtë pjanët sa. Tati du të arrajmë të mbjullë. Gjute! Duhet të bombardojmë me kujtime. Me kujtime me të ka vetë më rriqë. Gjimo, më felë për në duhet që këj qik dhe i mbanja. Urdhëra, ja ku është tualeti? Pa, falim dhe i qëmë. E, shumë e bukur, shumë e bukur kalarja. Ma ka pjerë babi për ditën e emrit. Rich, se ti ke kujtime me të. Ka. Duhet të bombardoj. Pej, sa njët ke shku mene. Shumë, nga toka nga alje? Si ka mundësi që gjithë meshkut janë njësoj. Më falë, e drej, shumë e drej. Duhet të bombardoj me kujtime, Rich. Qëfar keni bërë, qëfar nuk keni bërë, si keni shkuar bashkë, që mos tjetë më kjo Zanza si e kishte emrin kjo pot... Zanza ki, Lila. Zanza qëfar mi? Zanza ki. Nuk ka rëndësi, Alma, rëndësishme është që a i të kthejet në bazë. Aki. Qartë. Bombardim. E drejtë, shumë e drejtë. Lijeni rri që t'ju e këtë punë në tërë. Okej. Okay. Ashtë e direkt. Pëse më që përqëndroni, Gjimi është aty! Gjimi! Reginaldo! Gjimi! Miku imi shtrejnë, duke edhe përse, e dhja që do të gjia këtu. Jo, gjitha unë këti, po më ka problem. Si e? Mirë. A ke qenë mirë? Shumë mirë. Mame dhe babi, janë mërzitur pakë me ty, sepse ti nuk në ke ardhur më si përseri, si zhvije, dikur. Sa dikur? Sa bukur e ka thonë mërë Gjimi? Si dikur, e mban mëndë mërgjim kër ishim fëmi, a? Po,
Ti mund të më thrasësh shkëlqim, shkëlqim, ose zënë zakil. Jo, jo, gjimë më mirë, unë për të thrasë, për të thrasë zënë zinkje. Më thërrit si ta kesh ti për më më barë. Okej, gjimë. Ore, e ma merë me gjimë, kur... Kur i vdisha të ati kom shiu të atë gjyshja. U kujtove kujtim. E bëjma. Që ke dhe ty të kishin lënë me bo kafët, kurse unë që i përzija këto kafë, u ishe qërë këto gjonat, e ma me... Po. Ka qenë një telefoni shumë shumë e cilisht. E mjë, mjë. E ma me në që... Orë, ke kafë aty, i hilësim në i boqë a shashma, këso, pak, vëdëm pak, jo me e se që... Telefonia më gazmole që kam parë në njërë njëtë në time. E ma bo, Allah, po prime e kishin ato atë. E, mbaj mënde, mbaj mënde. Babi më rahu dhe në mëgjese, më rahu në zorën e qesmas. Edhe më kujtohet që më qojtë i gjyshja, një muaj më dënoj, edhe nëzirja lopët që do mëgjesit dhe ishte me detyrim që të zjojësha në tretë mëgjesit. E, galat, galat, gjimë. Në vjetorë, Reginaldo, në vjetorë. Ure, gjimë, e ma mena tere kër u fuqim shu fsheora zidhi i mershim rrushe fiqa di dajstim. A ma ti shtë angizit e bure, ma mena? Po, kujtojt, e ne pse të marrësh fsheora zidhi, është një mëkat. Është mëkat, është një loj si të vjedhësh. Pa mi e mërë gjimë se. Ne borgje mërnim? E po, ne borgje mërnim, po ne borgje tona nuk e këfyëm kura, ma. E pëse t'ja këfenim në atit? E ma mena tere kur t'kabi ke dega e fikut që t'vari dy dit aty me kokë poshte? E më katë që e kam dhe dalë. U fliq muaj me shoqnin time, më t'virin! E ti, nësë më thuj që nuk e ma mena te. Garrotëzë me guzhinë edhe mërgjim, ku ishim veqë! E mbaj mënë, e mbaj mënë. E mbaj mënë? Po, që e ndërua Maxin e parë, disa herë, atë në mundoj qika. Në mundoj qika, në mundoj parë. E në mundoj sigurisht, sepse e ndërua me përsëri dy herë, ndëro, këthe, ndëro, këthe, ndëro, këthe. Po, pra, po. Unë këtë gjonë nuk e kuptova kur mërgjim, pëse e bomë? Sepse më zuri mua këta dy gishtat, Reginaldo. Gjiste si ka qenë galatit tonë, galat e mollën atë. E, pra dhe do thëmë. As pak, Reginaldo, as pak, Reginaldo. As pak, Reginaldo. Nëse duhet. Alma, duhet kalën ke pjani tjetër. Do të rafim, do të rafim, do të rafim. Psikologe e në objelë qak nërë se duhet a marim telefon. Nëse psikologët shërojnë pacientët, po vetë psikologët ka nevoj për psikolog? Dhe mbi të gjitha, psikologjia vetë, a ka nevoj për psikolog? Duhet ta psikologjisim këtë punë. Dhe shi, e do me kuptua, s'do? E super bari është kë... Pa... Shë... Nuk bot... Bot... Ja, ja, Si jeni mirë? E si mund t'jesh me për? Kër shoko dhe miku ju... Një sekund, Një sekund. Pa mund vazhdosh. Vazhdo. Shoku dhe miku. Dhe miku, po? Kur shoku dhe miku i t'i zemrës ka vendosur t'lergohet, mos të ndalet më ku? Mos të ndalet? Ajo, për kështu, ku po shkon kë shoku ju? E të shërëndësi ka ku po shkon e rëndësishme është që aji nuk do të këthejet më. Është si të marrësh një penalti dhe kur ta bërsh gol, pas taj të kërkosh që ajo të gol të anulluat, për nuk mund të shdo të më. Mos më flitë për Arsenalin ti? Lese, lam, blesh më atë neshe këtë leja. Më flitë, ma tha një kolege dujtë 3 plus, ma tha, po nuk e t'i gjoka. Ska me se ma shu, flikë shumë një shtaj jome, po. E dyqa me nova jërë. Ta është, ju t'blofin. Po jo, mo, burda, shu nuk funksionon të. Qiko, garson të lutem dy bira. Tonë. Qiko, qiko, unë e psikologisë si bërë. Qiko, qiko, ja, i kam të u qita, ja, kape,
4-2-3-1. Shë. Ka vetë 4-2-3. Fol. Baba, ku të ka shku me? Po, gjithsesi. Ti nuk merr njëri me një performacionin e ekipës, e kupton? Gjithsesi, muhabet, lavi që mirë. Faleminderit. E psikologjisa un po koda i. Ore, un pra nuk kam nevojë fare për psikologë, se un i bëj kështu këto. Shiko ti çon se gjithë këto thonë. Ku kuptove ti? Që e psikologe? Po, bra. Po duke shti një rrush ose? Nga modeli flok dhe kësu, model centrifug. Nga vërtete? Dhe të beton që unë me këto flokët e mija nuk merën fare. Normal me që s'merën se s'le Champions League, mu marë. Pastaj, si mund të merën ju me flokët e juja? Ju do në nëzini jetën me dhe je. Shtë të më? Në kuptoti mu? Një sekund. Ua, njësë të pasë shumë. Kemë, kemë. Jo, të cuni, më vjenë shumë kishë, po ti që në kërë rëndë fare. O, shokë, që shokë në tim, ti sa rëndë që është. Një sekundë, një sekundë, se u tova, se s'kemi ko fare tani. Përqëndromi, të lutëm shumë përqëndromi. Ne duhet të anistim nga familia juaj. Më thuaj, kush është familia juaj? Ha? Djalë, të lutëm shiko këtu drejt. Jo me kopje, ju lutëm shumë. Mos se hiqë kontaktin vizual. Kush është fëmiria jote? Kush? A, është i kushurin i njëma, të rrava. Një njëri. Kushurin, fëmiria një individ interesante. Interesante, një rast shumë i veçantë. Ku e ka shpinë kë? Këtu me këtu mrava, po thëmë? Këtu? E një komshi, me fëmërin. Interesante, e sa e në jaftë akojni? Be. Oh, interesante. Mos takojni 3 herë në javë. Ja, mbaj këtu, mbaj 3 herë. Ose 5 herë në javë, mbaj këtu, mbaj. Ose 7 herë në javë, mbaj e këtu. Sa? Këtë të mbajtë, mbajtë ti këtu këtë, po unë ma të takohen vetëm sa herë ka neshe i Barcelona. Barcelona? I gje neshe në kolla e dhe është këshu i frikshëm. Po kur lura ali? Kur lura ali, e? Më takoj vetën ti, me? Ba, e? Po mo? Interesante, pra, Barcelona me kushuririn dhe ali me vetën? Po kur takojni? Jo kur takojni, kur lujnë? Të dyja bashkë, si të goni, ha, pull, ha, duar. Ha? Ha, shiko, shiko. Kër lynë të dyja të goni, unë, kushurin im, edhe vetja im. Ta futa, ma, e vetëm se është katastrofë të rishma atë të dyë, janë të padrushë. Djarë, një shumë keqë po të them, ti je shumë rëndë, nuk bësh, ma. Unë do iki, nuk e shpesa. Më falni, zonjë një ndërruarë. Po, a, ka mundësi të në shpegoni arsye, përse? Sepse kë... Urdhëro? Kë në duket shumë mirë. Unë jam mirë me të këtëm, kë nuk është mirë. Jo ve duke një këshu një speci e rallë, plot edukat, me kolare, me këmish, si e një mirë. Ti nuk e mirë, kafshë! A shiko sa rëndë që je. Guri i rëndë në vëndin e vetë, dhe për diri sa. Va të keqen vlaj ty! Jo ve që në keni shumë i zgjuar, edhe ti me ti pas keni të qartë a fare. Falemderit, më herit. Se më lejoni, sigurisht, po e dua këshu, e dua të sigur të fare. Pa tjetër. Sa del Bayern Dortmund, thot. Urro! Shiko se unë do shta, u shpreja këshu qartë, po e kam për doktoraturën. Gjithë kush nga ne, ka të drejtë të shkoj për para. Dhe askush, një kosisht nuk të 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 para. Ua, mërtej! Ua, goj! Ua, goj! Ua, goj! Ua, goj! Ua, goj! Ua, goj! Ua,
zot fali. Nuk di më shumë. Dhe një zë u dëgjua të thoshte nga lartë. Të hapim portat me tani, të hapim dyet e përjetësi. Portat me tani, të hapim dyret e përjetësi. Në episodin tjetër do të ndiqni. Do të ndiqni. Do ndiqni diçka në serin tjetër. Natën e mirë.